Shikuesa ABC News ju përshëndes, unë jam Fabiola Hoxha, kjo është Newsaru, nisim njëherë me lajmet. Majoranca miratoi me votat e saj komisionin hetimor për dezinformimin. Sipas Partisë Socialiste, ai do të analizoj deri ku ka arritur ndërhyrja dhe financimi i Rusisë në media të caktuara në Shqipëri. Opozita kërkoi shtyrjen e kësaj çështje, tani pritet edhe votimi formal në kuvent. Ende nuk dihet se kush do ta drejtojë komisionin nga majoranca. Opozita nuk është e gatshme të votojë ngritjen e një komisioni të posaçëm parlamentar për të luftuar dezinformacionin dhe ndikimin e shteteve të huaja jo miqësore, të cilat përdorin median, teknologjinë dhe para të errta në fushatat zgjedhore. Gazmend Bardhit nuk i mjaftoi argumenti i majorancës se kjo vjen pas marrëveshjes që sekretari Blinken firmosi në Tiranë. Kjo çështje është sensitive dhe duhet të trajtohet me kujdes të veçantë. Ne bashkëndajmë shqetësimi për ndërhyrjet e shteteve të treta jo partnere, nëpërmjet të gjitha formave. Mirë po do të duhet që ju të qartësoni iniciativën, të na informoni ne dhe gjithë publikun mbi çfarë do të bëj dhe për çfarë po kërkohet. Flisni për marrëveshjen ndërkombëtare, marrëveshje me Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe ne nuk dim asgjë për atë marrëveshje, pasi nuk na e keni vënë në dispozicion, edhe pse kushtetuta e detyron qeverinë që të na vendosë në DNI. Majoranca argumentoi përmes Bledit Çuçit se një praktikë e tillë është ndërmarrë edhe nga vetë Bashkimi Evropian, i cili po ashtu ka ngritur një komision të tillë të posaçëm për 2 vjet. Më vjen keq që kolegët e opozitës shohin me paranoi çdo iniciativë të majorancës, por nuk është ky rasti për shkak të zhvillimeve në përbot. Vlerat e demokracisë perëndimore janë më të kërcënuara. Dezinformimi është një nga instrumentat që po përdoret gjërësisht për të cënuar vlerat demokratike. Këtë nuk e themi ne, por e thot gjithë bota perëndimore. Parlamenti Evropian pati një rezolutë me një komision të posaçëm për këtë punë. Do të bëjë një analizë të plotë të situatës. S'mund të jemi ne imun kur nuk është SBA apo vendet e BE-s. Është në nderin tonë të adresojmë sa më parë. Jam i bindur se ju do i bashkoheni këtij komisioni. Majoranca dha votat e saj për këtë çështje në konferencën e kryetarëve, duke kaluar për votim në seancën plenare. Ky komision i posaçëm do të angazhojë anëtar nga 4 komisione të ndryshme parlamentare: Komisioni i Jashtëm, Ligjet, Siguria Kombëtare dhe Edukimi. Këshilli i mandateve do të mblidhet të hënën për të vendosur mbi mandatin e deputetes socialiste Olta Gjaxhka. Opozita akuzoi majorancën se po e mbron ish-ministren dhe nuk po e dërgon për gjykim në kushtetuese. Demokratët mendojnë se Gjaxhkës duhet të hiqet mandati pasi në kushtet e konfliktit interesit, qeveria e dha burit të saj statusin e investitori strategjik. Gjykata kushtetuese që në nëntë vitit 2023 ka dhënë një vendim për këtë rast, duke i kërkuar kuvendit të përcjellë çështjen për shqyrtim. Partia Socialiste argumentoi se për shumë muaj nën kaos e konflikt politik që e pa mundur të zhvilloheshin mbledhje për këtë çështje me rëndësi dhe tashmë është kohë e dur për të ecur përpara. Edi Rama paralajmëron Gazmend Bardhin se jo vetëm nuk do të ketë interpelancë, por se edhe ai vetë do ta hedhë në gjyq për shpifje. Kryeministri e quan Gazmend B si një nga 3 B-t, si Basha dhe Berisha, që sipas tij kanë shpifur dhe kanë humbur gjyqet ndaj tij. Por Rama ngre pikpyetje të forta kur në fjalinë e fundit citon Kur'anin se të godasësh tjetrin me gënjeshtra është si të hash mishin e vëllait të vdekur. Gazmend Bardhi nuk do ta ketë mundësinë ta ketë përballë në interpelancë në kuvend kryeministrin Rama për të përgjigjur mbi akuzat që Demokrati i ka bërë për përfshirjen e tij në grupin e trafikut të drogës në Xhibrak. Shefi i qeverisë ka kthyer përgjigje kreut të grupit parlamentar të PD-s, duke i sqaruar rregulloren e kuvendit. Interpelanca është kërkesa me shkrim që i drejtohet kryeministrit, zëvendës kryeministrit ose çdo antari tjetër të kabinetit qeveritar mbi motivet, synimet, qëndrimet e Këshillit të Ministrave lidhur me aspekte të rëndësishme të veprimtarisë së tyre. Duke vënë re se akuzat, fabrikimet, fantazitë e një deputeti apo grupi deputetësh lidhur me familjarët e kryeministrit, zëvendës kryeministrit ose të çdo antari tjetër të kabinetit qeveritar nuk kanë asnjë lidhje me motivet, synimet, qëndrimet e Këshillit të Ministrave, kërkesa për interpelancë nga deputeti Gazmend B më gjen në pamundësinë plot për ta përmbushur. Rama i cilson gënjeshtra akuzat e Gazmend Bardhit ndaj vëllait të tij dhe i kujton një shprehje nga libri i shenjtë i Kuranit. Kush shpif është edhe më i dënueshëm se sa vrasësi dhe i paralajmëron flakët e ferrit për shpifësit më të tmerrshme se për çdo mëkatar tjetër, sepse të godasësh tjetrin me fjalë të pavërteta është njësoj si të hash mishin e vëllait të vdekur. Sipas kryeministrit,
Bardhi duhet të pres spakun me durim dhe jo interpelancën në kuvend. Të treja pyetjet që autori i zbulimit më drejton nuk kanë asnjë lidhje me asnjë realitet faktik. Ato burojnë thjesht nga hipoteza alucinante mbi të cilën ngrihet zbulimi i tij, ai edhe është kallëzuar menjëherë në spak nga vëllai im trafikant. Për më shumë rikujtoi këtu se ç'është në dorën e spakut, për çfarë do qoftë e për këdo qoftë, aq më tepër për tim vëlla, nuk është dot në gjuhën time. Kryeministri u kujton Berishës, bashkës së Bardhit, që i quan 3B, 11 gjyqjet e fituara ndaj tyre për shpifje dhe paralajmëron paditë të tjera, me të cilat do të përballen në gjykatë për të pavërtetat e thëna në adresë të tij. Dosja e laboratorit të kokainës në Zibrak është hetuar nga ish Prokuroria e Krimeve të Rënda dhe tashmë konsiderohet e mbyllur. Shqiptar dhe Kolumbian u dënuan me burg, por në asnjë nga fashikujt e dosjes nuk përmendet emri i vëllait të kryeministrit apo dyshimet të lidhura me të për përfshirje në këtë grup apo qoftë edhe për xhiro me makinë. Në të gjitha vendimet gjyqësore të shkallëve të gjykimit në Shqipëri për dosjen Zibraka, nuk rezulton të përmendet në asnjë fashikull hetimor emri Orsi Ramës. Nga hetimet e prokurisë së krimeve të rënda të kohës, gjatë 27 ditëve që u mbajt në përgjim, një nga krerët e këtij grupi kriminal, rezulton se të gjithë anëtarët e këtij grupi kanë komunikuar me njëri tjetrin, por jo me vllajin e kryeministrit Rama. Hetimet për laboratorin e ngritur në Zibrak në fund të 2014-s për prodhimin e kokainës nisën me kërkesë të autoriteteve gjermane, që identifikuan se një nga 9 personat të dënuar tashmë nga drejtësia shqiptare ishte edhe një nga krerët e grupit kriminal. Bëhet fjalë për Ilir Hysenin, që është dënuar me 12 vite burg me vendim të formës së prerë, ndërsa për 8 personat e tjerë që u dënuan si bashkëpunëtor për prodhim kokaine dhe trafikimin e saj drejt Gjermanisë, u identifikuan nga komunikimet telefonike që Hyseni ka patur gjatë periudhës që është mbajtur në survejim dhe përgjim. Sipas dosjes hetimore dhe vendimeve të gjykatave, që tashmë kanë marrë formë të prerë, rezulton se Hyseni nuk ka asnjë komunikim apo kontakt me Orsi Ramën, personin që është kallëzuar në spak si pjesë e grupit kriminal nga ana opozitës. Po kështu në 3 vendime gjyqësore rezulton se në këto komunikime nuk është kapur asnjë bisedë apo kontakt që lidhte Ramën me këta persona, teksa edhe vëzhgimet ambientale të kryera gjithashtu kanë dhënë të njëjtin rezultat. Sipas dosjes thuhet se hetimet për të identifikuar personat e përfshirë në laboratorin e kokainës nisën pas informacioneve të përcjella në rrugë zyrtare nga autoritetet gjermane. Avokat Idajet Beqiri i quan shpifje të rënda akuzat e Gazmend Bardhit për vëllain e kryeministrit. Ai thosë se kjo është një përpjekje e dështuar politike e Bardhit, i cili duhet të mbajë përgjegjësi penale për to. Avokati Idajet Beqiri thot se akuzat e Gazmend Bardhit për përfshirjen e vëllait të kryeministrit Rama Orsi Rama në dosjen e Zibrakës janë shpifje të rënda, ku do të shoqërohen edhe me përgjegjësi penale për to. Këto janë vepra penale. Në radhë parë njëre shpifje që bëhet për shkak detyrës, shpifje rëndë, sepse ai bëhet qesharak dhe nuk ja pranonë dhe spak, domethënë do ta konsideroj me njëherë kallëzim të rrim, sepse edhe ato që ai quan prova e fakte, janë domethënë në kuptimin e vërtet fjalës janë çmendurira juridike, duket hapur që është shpifje domethënë ordinere. Kështu që në këtë drejtim domethënë do i kthehet në të kundërtën e vet edhe do të jetë e rëndë për të, domethënë për vetë Bardhin. Sipas Beqirit, Bardhi është shërbëtori i Berishës, ku në përpjekje për ta bindur e rënë sy për një vend në listën e deputetëve, po bëhet qesharak. Para që do të bëhet i besueshëm tek Berisha, që është fanatik i tij, që e meriton t'ia japi foltoren, dhe tani pa pikrë turpit, vetë i lëpijet atij thjesht dhe vetëm për një vend deputeti. Kështu që çfarë morali mund të ketë një i pamoralshëm i tillë? Edhe halli i madh i tij është që gjykata e apelit ka prishur vendimin e vrasjes së Gjuvanit në Elbasan dhe kërkon që kjo çështje të hetohet thellë, po qesharak them edhe kjo humbet, kjo e firon edhe më shumë opozitën. Avokati Beqiri tha se Bardhi dhe opozita me veprimet e tyre bëhen gjithnjë më të pabesueshëm për shqiptarët dhe kjo do të shihet edhe në rezultatin e zgjedhjeve të ardhshme.
Gjykata e lartë lën në fuqi sekuestrimin e 25 pasurive të Jan Marber dhe Argita Maltezit, trupa gjykuese përbër nga Ilir Panda, Sokolbina dhe Sander Simoni, nuk kanë pranuar rekursin e dhëndrit dhe vajzës së ish-kryeministrit Berisha, duke lënë në fuqi vendimin e gjykatës së posaçme të apelit. Bëhet fjalë për 25 pasuri që janë vënë në sekuestër me kërkesë të SPAK në kuadër të hetimeve për privatizimin e ish-kompleksit Partizani ku Jan Marber Maltezi akuzohet për korrupsion dhe pastrim parash. Ndër pronat e sekuestruara janë disa apartamente, disa llogari bankare, një vilë në gjirin e Lalzit dhe kuotat e disa kompanive. Maltezi mbajti izoluar me masën e arrestit shtëpiak. Dy të rinj shkodranë u arrestuan një ditë pas aksidentit tragjik në Kulcyrë, ndërsa një tjetër u shpall në kërkim. Ata akuzohen si pjesë e një grupi kriminal që trafikonte emigrantë palishëm nga vendet e lindjes. Mësohet se tre nga viktimat e aksidentit tragjik janë identifikuar dhe janë shtetas nga Pakistani. Dy të rinj janë arrestuar nga policia dhe një tjetër është shpallur në kërkim pasi dy shohet se janë pjesë e një grupi kriminal që trafikojnë emigrantë palishëm nga vendet e lindjes së mesme. Agustin Gjeta, 26 vjeç dhe Ramazan Dekovi, 23 vjeç, të dy banues në Shkodër, u vunë pranë nga një ditë pas tragjedisë në Kulcyrë, ku humbën jetën 7 emigrant dhe shoferi shqiptar, i cili po i transportonte nga Përmeti drejt veriut të vendit. Të rinjt Gjeta dhe Dekovi dyshohet se kanë bashkëpunuar me drejtuesin e automjetit, 24 vjeçarin Edison Bregaj, për transportimin drejt Shkodrës kundrejt pagesës të 7 emigrantëve, të cilët synonin kalimin e paligjshëm të kufirit. Agustin Gjeta rezulton i arrestuar edhe më parë. Ai është vënë pranë nga policia në shtator të vitit 2023, pasi u kap duke transportuar 3 emigrant nga India. Në lidhje me tragjedinë të martës, burime pranë grupit hetimor zbuluan se të gjithë emigrantët janë me origjinë nga Pakistani, të moshave 28 deri në 32 vjeç. Pas kryerjes e ekspertizës mjekoligjore është bërë i mundur edhe identifikimi tre prej tyre, ndërsa për viktimat e tjera të aksidentit është kërkuar ndihma e Interpolit për të identifikuar. Trupat e pajete emigrantëve do të qëndrojnë në morgun e Lushnjës deri në përfundim të hetimeve. Aksidenti tragjik ku humbën jetën 8 persona ndodhi orët e para të mëngjesit të së martës në afërsi të Kulcyrës. Gjatë përpjekjes për të shpëtuar policisë, shoferi 24 vjeçar humbi kontrollin e mjetit dhe përfundoi në anë të lumit Vjos. Një asasi tritoli shpërtheu mëngjesin e kësaj të mërkurë në një mobileri në Rashbull të Durrësit në njoftimin zyrtar. Policia ngre dyshimet e lënda plasëse është hedhur për shkak të një konflikti për motive pronësie, por pronari i biznesit mohon të ketë probleme për ngjarjen. Policia ka shoqëruar tre persona. Në më pak se 6 muaj, kësaj mobilerie në Rashbull të Durrësit i është vënë tritol 3 herë. Hera e fundit ishte mëngjesin e kësaj të mërkurë. Ka qenë një person i maskuar i cili ka hedhur lëndën plasëse teksa kaloi afër biznesit herët në mëngjes. Shpërthimi shkaktoi dëme materiale kryesisht në pjesën e jashtme të mobilerisë. Në njoftimin e zyrtar, policia ngre dyshime se eksplozivi është vendosur për shkak të një konflikti për motive pronësie, por pronari i biznesit mohon të ketë probleme. Nuk kam konflikt me asnjëri në botë, rri ditë natë para drejt dyqanit këtu. S'kam konflikt me asnjëri. As prona s'kam konflikt, as bosh i kam kuj gjo, e kam me lejë ndërtimi, me lishencë, çdo gjo, rri këtu me drejt dyqanit Serbez. A i kërkon zbulimin e autorve. Me kapuq, me mask. Kjo është e treta herë që ma hedhin mu. Kur e kanë hedhur dy herë para? E kanë hedhur një herë në dorë, një herë para 3-4 javësh dhe sot prapë. Për ngjarjen janë shoqëruar në komisariat tre persona, ndërsa grupi hetimor ka sekuestruar pamjet filmike të kamerave të sigurisë së biznesit dhe po punon për identifikimin dhe ndalimin e autorit. Mirim rikthyer në këtë transmetim të drejtë për drejtë, vijojmë me lajmet. Vlera e lekut është rritur ndjeshëm në 12 muajt e fundit. Moneda kombëtare shënoi një forcim prej 12% brenda një viti. Banka e Shqipërisë në raportin vjetor analizon se ky trend ka pasur impakt pozitiv në ekonominë shqiptare. Inflacioni ka rezultuar më i ulët në rajon si dhe ka ndikuar pozitivisht në forcimin e stabilitetit financiar në vend. Leku vijon të ketë pozicion të ngjashëm edhe ndaj valutave të huaja edhe gjatë këtij. Kursi i këmbimit në Shqipëri ka pasur luhatje të forta gjatë vitit të kaluar duke rezultuar me një mbitëshmim vjetor të lekut prej 12.1%. Forcimi i kursit të këmbimit duket se është diktuar nga një tepris e lartë në tregun e brendshëm valutor, e ndikuar nga një sër faktorësh ekonomik.
Në raportin vjetor të Bankës së Shqipërisë, teksohet se moneda vendas e u forcua me ritme të shpejta gjatë vitit 2023, e cila kulmoi fillimisht në muajin korrik, ku kursi euro-lek zbriti mesatarisht në 103. Pas dobësimit të lehtë në muajt që pasuan, leku u forcua sërish dy muajt e fundit të vitit, teksa kursi euro-lek preku një nivel tjetër të ulët prej 102.8 lekësh dhe vion në po këto nivele edhe në muajt e parë të këtij viti. Në raportin vjetor, Banka e Shqipërisë analizon luhatjet në kursin e këmbimit, të cilat vlerësohen pozitive për ekonominë shqiptare. Vlerësimi i lekut ka sjellë norma më të ulta inflacioni, një gjë e dukshme kjo si në kontekstin rajonal dhe ato evropian, duke mbrojtur konsumatorët nga gryerja e fuqisë vlerëse. Në të njëjtën kohë, normat më të ulta të inflacionit kanë mundësuar një rritje më të ngadalë të normës bazë të interesit, duke sjellë një ndikim më pak negativ në rritjen ekonomike. Po ashtu, mbi çmimi i kursit ka ndikuar pozitivisht në forcimin e stabilitetit financiar dhe ka reduktuar borxhin e jashtëm të sektorit privat e publik, duke rritur qëndrueshmërinë e tij. Eksportet janë sektori që u prek nga adopsimi i euros, ndërkohë Banka e Shqipërisë rekomandon se bizneset e këtyre sektorve duhet të rrisin përpjekjet për ristrukturim në drejtim të rritjes së produktivitetit dhe gjetjes së tregjeve të reja, si dhe përdorimit më të madh të instrumentave të mbrojtjes financiare ndaj luhatjeve të kursit të këmbimit. Për t'ju ardhur në ndihmë, qeveria ka miratuar një sër lehtësish fiskale për këtë grup. Leku vijon që të qëndrojë në pozicione të forta kundrejt euros dhe aktualisht kursi euro-lek është në nivelin e 102 lekëve, i vlerësuar më i ulti i regjistruar gjatë kësaj periudhe. Qytetarët dhe bizneset që kanë fatura të papaguara të energjisë elektrike deri në fund të vitit 2022 mund të shlyen ato me KS. Sipas OSHE-s, klientët familjarë që drejtohen me ndihmë ekonomike mund të paguajnë detyrimet e prapambetura me KS fikse mujore 1200 lekë, ndërsa për të tjerët KS mujore janë 2800 lekë, ndërsa bizneset mund të paguajnë detyrimet e prapambetura mbi bazën e nivelit të borxhit. Të gjithë qytetarët, bizneset apo institucionet buxhetore mund të paguajnë me këste faturat e prapambetura të energjisë elektrike. Operatori shpërndarjes së energjisë elektrike ka prezantuar skemat e quajtur akt marrëveshje për shlyerjen me këste të faturave të energjisë të papaguara deri në 31 dhjetor 2022, duke siguruar që klientët të marrin mbështetjen e nevojshme për prapambetjet në pagesat e faturave gjatë dhe pas pandemisë. Kusht është fakti që këta klient duhet të kenë mbyllur ndërkohë detyrimet e krijuara gjatë vitit 2023 dhe në vazhdim, të cilat duhet të jenë likuiduar përpara lidhjes akt marrëveshjes së shlyerjes së debisë. Në vëmendje të kësaj skeme janë vendosur kategoritë vulnerabël, familjarët dhe bizneset e vogla, klientët familjar që trajtohen me ndihmë ekonomike, pensionistët kryefamiliar ose klientët me status të veçantë. Mund të paguajnë detyrimet e prapambetura me këste fikse mujore 1200 lekë, ndërsa klientët e tjerë familjar mund të paguajnë detyrimet e prapambetura me këste fikse mujore 2800 lekë dhe abonentët jo familjar, buxhetor dhe jo buxhetor mund të paguajnë detyrimet e prapambetura me këste të përcaktuara në bazë të vlerës së borxhit. Nëse do të lidhë një akt marrëveshje, familjarët do të përfitojnë një reduktim kamate deri në 70% nëse e shlyejnë një herë është detyrimin, po ashtu OSHE ka vendosur reduktim kamate 100% për biznesin e vogël, nëse e paguan me një herë detyrimin e prapambetur të faturave të energjisë elektrike. Mirë, ndekim drejt për drejt një aktivitet. Në fakt është kryeministri Edi Rama prezent në çelin e qendrës së re të inovacionit, sigurisë dhe mbrojtjes. Do marim pak o sa të ngarkot, tu kemi bërë edhe në database-in e të gjurë mushme, kemi vendosër edhe foton tuaj, edhe ministrit, si për të parë një shembull real nga implementimi, sa marim dhe kohën e ngarkimit, ku në përmjet, më tonë këtu presupozohet që kjo teknologi do implementohet në një dronë, por për momentin është implementuar në kamerën e laptopit. Normalisht që fazat e tjera, ky aplikacion edhe me ndihmën e ekspertëve mund përmirësohet dhe mund të implementohet në teknologji dronësh të ndryshëm ku lejohet dhe adaptimi dhe përmirësimi, updateimi i software-ve.
Tu kemi një sistem të cilin ka të bëjë me sistemin integruar të burimeve të mbrojtjes. Anita është duke zhvilluar edhe disa module të tjera që kanë të bëjnë me katën ushtarake dhe me pjesën e analizave shëndetësore. Jam duke punuar për zgjidhje të ndryshme. Po që ka për kjo është pjesë e kartës ushtarake, që sigurisht mund të jeni implementimit ose të pak të marrë disa të dhënave duke qenë se ne tashmë kemi të mbetur sistemin ose databazën e gjithë ushtarakëve si aktivë ashtu edhe në rezervë. Po, kemi edhe këtu punimet, ne po mundohemi që të vendosim edhe konceptin tridimensional jashtëzakonisht shumë të rëndësishëm dhe kemi filluar që me punimin e parë, duke u munduar që edhe muzeun e forcave të armatosura ta kthejmë në tridimensional, që ta bëjmë edhe formë virtuale për publikun. Por është shumë e rëndësishme edhe me modelet që konceptin 3D, sidomos edhe për mënyrën e dislokimit në rend të kemi le të themi zgjidhjet të cilat mund të japin një informacion shtesë trupave tanë. Tu është pjesa pastaj ku ne bëjmë skanimin. Me skanimin 3D do të skanojmë të gjitha objektet për të ndërtuar edhe kabinetin digital të armëve më pas. Dhe këtë pjesë ne arrim të nëpërmjet printerave 3D të printer. Ndërkohë do kemi edhe një punëtori të vogël e cila për pjesë mekanike që do kemi nevojë. Në ideja është që ne fatkesisht importojmë pothuajse çdo gjë, lëmë çdo gjë. Kërkon ngelet në njërë dhe teknologi shume, kapacitet shumë i kushtushëm, ngelet për një pjesë shumë të vogël, që tani me këtë punishtën mund të aprodhojmë me 3D, me printra 3D. Në të temë që kjo apsi është menduar edhe të qenë vëndi disa start-upë, dytë para duhet i kemi sot këtu, është ajo zonja që prodhon që bënë modifikimin e makinave, dhe një grup të rinjë që po prodhojnë dronet, një dronë shqiptare dhe teknologi dhe inteligencë artificiale në bashkëqitra me drone, do jenë, si më thënë, klientët e qëndrës për të rritur pastaj dhe për të hapur edhe në fushat tjera. I nderuar zoti kryeministër, zonja zëvendës kryeministre, nderuar kolegë ministra, deputet, shefi shtabit general major Kingji, general ushtarak, tëftuar. Kjo është një ditë e veçantë, është një faqe e re që ne hapim në forcat armatosura, në Ministrinë e Mbrojtjes, në institucionin tonë të sigurisë dhe mbrojtjes. Është një faqe modernizimi, është një kalim në një fazë të re të zhvillimit të Shqipërisë në fakt, që po i bashkohemi edhe ne. Është mishërim i vizionit kryeministrit Rama për futjen e zhvillimeve në Shqipëri në një lëvizje, lëvizjen për inovacion. E pa dyshim, ashtu si edhe në historinë botërore, forcat armatosura, institucionet e sigurisë, të mbrojtjes, sigurisë kombëtare, gjithmonë janë në pararojë të zhvillimeve modernizuese, të shpikjeve të reja, të patentave të reja, të inovacionit, që më pas në historinë botërore janë përhapur shumë prej tyre edhe në përdorimin civil. Zhvillimi pa inovacion dhe zhvillimin me inovacion janë dy qasje të ndryshme. Zhvillimi pa inovacion ka një limit, ka një kufi, përdorimi i burimeve kombëtare
pa inovacion, por thjesht në mënyrën klasike, konvencionale, të çon deri diku si nivel zhvillimi, por e ka tavanin e ulët, ndërkohë që përpunimi apo krijimi produkteve të reja me vlerë të shtuar, duke futur dijen, inovacionin, krijimtarin, natyrisht na shton të ardhurat në kuptimin kombëtar, të ekonomisë kombëtare, na shton mundësit për të patur më shumë me më pak, pra për të krijuar më shumë kapacitete me më pak burime. Ne nuk jemi një vend shumë i pasur për të mos u marrë me inovacionin, është një arsye më shumë pse një vend në zhvillim të shpejtë si Shqipëria, ka nevojë për të ka përcyer dhe për të rritur ritmin, mendimin e teknologjive të reja, mendimin e fuqisë intelektuale të kombit shqiptar. Prandaj ne sot jemi krenar që i bashkohemi kësaj lëvizje dhe premtojmë që do t'i japim produktet e para, produkte inovative që do t'jenë dhe model frymëzues. Mirë, në fakt ishte vizita e kryeministit Edi Rama në inaugurimin e qendrës së re të inovacionit, sigurisë dhe mbrojtjes. Ne do të kemi një shkëputje shumë të shkurtër, rikthehemi pas në studio. Maturantët shqiptar po përcaktojnë në këtë periudhë zgjedhjet e tyre për të ardhmen, ka mes tyre që kërkojnë të ndjekin studimet në Tiranë për degët e tyre të preferuara dhe janë investuar fort për të arritur. Por vitet e fundit po vjet re një tendencë më e madhe për të studiuar në universitete e jashtë vendit. ABC News bisedoi me disa maturantë. Teksa është në përfundim të shkollës së mesme në kryeqytet, Albi Sevrani është i bindur për zgjedhjen e tij për studimet e larta. 18 vjeçari do të studioj informatikë ekonomike në një universitet jashtë vendit. Për këtë zgjedhje të tij ka studiuar mirë edhe tregun e punës. Janë dy lëndë që i di mirë dhe i kam qef dhe ka një treg të punë të mirë. Të gjithë faktikisht më kanë thënë që është deg shumë e mirë. Kanë thënë shqyqyqe ke qef, se është pak deg me qef, kur thonë. Që duhet ta kapësh dhe duhet të kesh atë idet, një urit bazë, po nuk kam pasur ndonjë feedback negativ për degën që kam zgjedhur. Maturanti nga Tirana i ka zbuluar herët aftësitë e tij në informatik, fushë që synon ta kthejë në profesionin e tij që veç të tjerash do t'i siguronte të ardhurat të mira. Jam marrë me kurs informatike, jam duke bërë një projekt personalisht tani, domethënë në mënyrë vetjake. Çfarë projekti? Krim website-i, një që jo shumë të komplikuar, pra një që pak bazë. Besoj deri diku dhe kem mundësin që sa dal nga shkolla të gjej një punë. Nuk është e siguruar 100%, por mundësit janë të larta. Ndryshe nga Albi, i cili mendon se studimet jashtë vendit, do t'i mundësoni një informim më të mirë, Jessica Dervishi nuk dëshiron të largohet nga vendi i saj. Ajo është maturante në Tiranë dhe dëshiron të vazhdoj studimet në kryeqytet. Të vazhdoj vetëm këtu, më pëlqen që të jepen vetëm vendin tim edhe jo jashtë. Bashkëmoshatarëve të mi janë duke u larguar edhe se prandaj dua të jepen më shumë vendin tim. Jessica ka vendosur të ndjek studime për drejtësi duke ndjekur në këtë mënyrë ëndrrën e saj. Duket sikur i jepen më shumë drejt saj fusha edhe jam këshilluar nga prindrit më shumë. Për këtë deg. Që e vogël, kam lexuar libra edhe se di, më pëlqen. Më duket sikur është diçka që unë edhe në punë në mëngjes mund të çohem me dëshirë, mund të vazhdoj pasionin tim. Ndon se e pranon se pasi të përfundoj universitetin, do ta ketë të vështirë për të gjetur një punë në sistemin e drejtësisë. 18 vjeçaria ka besim se do t'ja dal. Më shpejt? Jo, nuk jam dhe aq e sigurt, por kam besim tek vetvetja. Pjesa më e madhe e maturantëve zgjidhen të vazhdojnë studimet në Shqipëri, ndërsa 1/3 e tyre, sipas të dhënave nga viti i kaluar, aplikuan për të ndjekur studimet në një universitet jashtë vendit. Ju dhalam të mira, piktori të shquar disident Ali Oseku, miq, artisti, student dhe familjar, kujton njeriu në drejt dhe artisti në rebeli, cili deri në frymën e fundit, i qëndroi besnik artit modern, e bia rëfen në momentet e fundit dhe pengun e pikturave të djegura në diktaturë. Artisti i dritës Ali Oseku mbylli syt në moshën 80 vjeçare pas luftës me një sëmundje të rëndë. Në nder të tij u mbajtën simbolikisht homazhet në Universitetin e Arteve, aty ku kaloi pjesën më të madhe të jetës. Fillimisht si student e për 30 vite, si drejtues i katedrës të grafikës. Dëshira për artin ndryshe,
në errësirën e diktaturës i kushtoi 4 vite burg në Spaq, periudhë të cilën i shënjoi edhe pengun e jetës. Nuk kishte asnjë peng. Pengu i vetëm që thoshte gjithmonë që në regjimin komunist ka djegur shumë piktura dhe nuk kishte asnjë kujtim. Ky ishte vetëm pengu i tij. E bia e sel dëshiron të mbetet e lidhur me kujtimet e bukura kaluar edhe në momentet e fundit. Unë këto periudhën e fundit isha po thjesht shpërngulur tek ai, sepse pëlqente që të flinim bashkë në darkë dhe të na shtrëngonte dorën. Kështu që kam goxha kujtime që edhe të bukura edhe të hidhura. Por që do t'i lejmë fund më shumë atyre të bukurave. Dekani dhe artisti Artan Peçine tregon se legjenda Ali Osekut i ka ndjekur herët si student e më pas ai ishte miku më i mirë i të gjithëve. Bashkë me Misi kemi qenë nga të parë që kemi zënë misi me Ali Osekun kur nuk i ishte dhënë drejta që të ishte prap piktor. Pra flasim në fundin e viteve 80 kur ishte akoma sistemi. Dhe që atëherë ai ishte një legjend, po ishte një legjend që nuk ishte perceptuar nga ne si figurë, po thjesht si emër. Në fakt edhe fundi i jetës për ne u kthy prapë në legjend sepse komunikimet e fundit, sidomos muajin e fundit ishin thjesht telefonike. Pra në një farë mënyrë na vinte një zë si nga diku, si nga larg, por na mungonte gjithmonë figura. Ndërkohë që mbrëm natën mungoi përfundimisht. Arsyeja pse ai preferonte dritën dhe zhdukjen e figurës njerëzore në pikturë është kjo. Sepse duke qenë se ishte i përsekutuar, u dënua zymtësia, normalisht ai që do kërkonte gjithmonë dritën dhe hapësirën që i ka munguar të dënua. Ali Oseku padyshim është një prej figurave të rëndësishme të artit pamor shqiptar i cili qëndroi besnik abstraksionit deri në frymën e fundit. Mirë ndjekim fjalën e kryeministrit Edi Rama në inaugurimin e qendrës inovacionit, sigurisë dhe mbrojtjes. Bëj çmos për të fituar kohën e humbur në kushtet e distancave thjesht zakonshme që historia ka krijuar mes nesh dhe vendeve të tjera me të cilat deri dje s'kishim asnjë kontakt, mërsa sot jemi të destinuar të shohim si familjen tonë të snesmes, na jep mundësinë që në një kohë të shkurtër të bëjmë kërcimet më dha përpara. Gjë që përpara 20 e nuk diskutohet 30 vjetësh, do t'ishte e pa imagjinueshme. Është një bekim të cilin ne duhet ta marrim si një dhuratë jashtëzakonshme të kohës në këtë pjesë të rrugtimit tonë dhe duhet ta shfrytëzojmë me të gjithë fuqitë tona pasi çdo hap që ne hedhim në këtë drejtim na afron me një shpejtësim armëndëse me pjesën tjetër të botës zhvilluar. Madje, inovacioni na jep mundësi që ne të synojmë gjërat cilat vende shumë më të zhvilluara, pikërisht për shkak se janë shumë më të zhvilluara, dhe pikërisht për shkak se sistemet tona të munguara të organizmit të shtetit i kanë të mirë strukturuara, e kanë më të vështirë që t'i bëjnë. Dhe sot më vjen shumë mirë që na jepet mundësia të ndajmë bashkë me publikun edhe ekzistencën e këtij realiteti të ri, një tjetër realitet i kësaj kohe, ku ne po përpiqemi përgjatë gjithë frontit të qeverisjes të nxisim inovacionin, të fusim teknologjinë, të transformojmë procese dhe të ndryshojmë një trashëgimi shumë të rëndë në aspektin institucional të këtij vendi. Dhe kjo qëndër
të cilës i bashkohet edhe Agjencia e Re e Inovacionit dhe Ekselencës që ne kemi krijuar pikërisht për të pasur një forcë të brendshme lëvizëse në çdo dikaster qendror, në çdo ministri, është një bërtham që premton shumë. Premton shumë dhe janë pikërisht vajza dhe djemët që sot takuam, por është generata e tyre që edhe në Shqipëri ka plot talente, të cilave kjo qendër i referohet për te i kufive të perimetrit të forcat armatosura, si kundër e theksoj edhe ministri. Qëllimi është që forcat tonë të armatosura, ushtria jonë, sistemi i mbrojtjes, të bëhet edhe një vatër e zhvillimit të teknologjisë dhe një vatër e nëzitjes të zhvillimit teknologjik për te i vetë vetës. Gjë që naturisht është një shëmbull që ne nuk jemi të firur të krijojmë, por thjesht ta marim dhe ta zbatojmë duke parë shumë vëndet tjera që tek. Mirë, kemi ndjekur një pjesë të fjalës zotit Rama në këtë aktivitet, ne kështu kemi ardhur në fund të News Hour. Për më tepër, ju ftoj të klikoni në webin ton, abcnews.al, do të keni të tjera informacione. Gjithashtu mund të ndiqni edhe në radio në frekuencën 105 FM. Linda Karadako vjen në orën 16, qëndroni me ABC.